Thash, E di çfarë i bëra që para Elionës? I shkova atyre të dyve të krevati, Londrimit edhe Klodit, edhe thash, E pse e mba? Më dëgjoj pak. Duhet Ti tregoj që tash ta a dini. jena, tu analizu lojën, normal. I shkova që parë Londrimit edhe Klodit, se ishte edhe Eliona aty. E i thash, më vjen mirë që keni pranuar falsifitetin tuaj, të shohim nga e hëna, t'ju shohim kush jeni origjinal. Dhe i thash Londrimit, ti e di shumë mirë që ta kam thënë me zemër që Klodi po të përdor ty, sepse edhe ju vetë e keni pranuar në jetët tuaja. Londrimi është i momentit, Klodi është me teknik, me strategji. Më dëgjon. Kur nisa që tik, thash, dhe mos harroni që ju kena dëgju edhe kur flisni për ju të dy për Elionën, plotësim skenash, taksi, plotësim shërbimesh. Eliona u lëvar aty. Mes me kaj? Sa ata i besoj Unë e fjalët e kum mia. Edhe pse se për. Po pra ju thash unë, ata i besoj fjalët Ka e nis me mia. kajt? Ja. Jo, u mërzit, u lëvar pak. Bëri sikur se beson, po u lëvar, do me thënë e besoj fjalën time. Kupton? E kupton ti? I thash që ju kemi dëgju edhe juve të dyve. Ha, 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 Eliona plotësi skemash, plotësim shoqënie. Taksi! Bye bye taksi, edhe Londrimi po e kena taksi modern. Ajo u lëvar. Ajo e ka besu këtë e ka ngrënë. Eliona tani e ka ngrënë. Beson. Dhe prandaj Eliona duhet jetë tani me Edin. Se ka ngrënë hiq, vëlla, se si robllon truni, asaj alo në shtrat midis tyne, është po çfarë të hëngre se asaj na i konvenon, se ajo mundohet që shto me shty sa ma shty, shumë me se shku e di final. që ajo, Prandaj, Edhe për krajnë. prandaj, ajo mu largu, po veç nga, ajo mu largu për atyne dyve, ajo hu. Se s'rin kur me neve, se se ka guximin me debatu. Prandaj kësaj jave- Unë e vrejta një ditë jashtë, met vet. Edhe ja bani dikush një pyetje, o veç e ka injoru edhe direkt ka hi mrena. Unë i kom Direkt thonë ka parë hi dje, mrena. thash, ti as të pëlqen si lojtare fortë, si kena folë pak ma prandaj gjatë, ky kësaj jave do ta vendosësh me Edin. mos i jep prajme. Hiq. Jo, unë ja kom bërë të jep më prajme. Edhe s'ku ma Në mundi, në Prandaj një kësaj gjithë kështu, jave, jo kërk, ja këputa. prandaj kësaj jave i thash këtij fute Elionën me Edin, se s'fumoj Jashtë. fare nga ata. Jashtë. Okej, edhe jashtë. Po, edhe jashtë. Se s'ju ja them dot atyreve. Po se lan shaj, E atë. besoj një me një. Kush i ka thonë, unë s'e kom thonë? Po dhe po se lan shaj. Ha mërë kushtrim. Edhe? Për një anë jena diskutime. Se do të m'ju Ashtu si kap, apo den. Të dhoma gjumit. Edhe do jetë Kongu. Ding, janë nis puna. Do të m'ju kap krejt. A vim kështu me debatu me qëta dy, qysh do të me debatu. Që thash unë bëja. Pa debatu me qëta dy s'ka. Jona, di si ma punoj? Tua ti këto, qa po folti për punë? A je kapitene? I de gongu mër. Kapiteni e përcjell, po s'ka lidhje aja muna si jam. Është zavendësi e kapitenit. Unë e këshillon prej Albës. Eliona e ka ngrënë një me një, pa ata realisht e përdorin Elionën për ashtu për plotësim skenash. Unë e kom libër me vesh të mi, kërëm konal. Po, moj. E shtë shënaj bimani keksa, bimani jasi, jasi, jasi. E si shku ka me marrë keksa kësare, tha është, Eliona tha këshyrë, tha më të nxjerr keq në prime. Këshyrë më të nxjerr keq i shfrytëzon situatat. Kush tha? E kum lidhur shumë prej tjerëve që kështu më nxjerr keq, po pe atyne, thoshin që është shumë demek preket për çdo fjalë. Dhe, unë i thash Elionës, ja, unë po i thoja Londrimit Klodit, hajtë se ju kemi dëgjuar dhe ju të dyve ne njerëz në për shtëpi, po Po e çfarë thash unë kur puna humori me për ty. skema. E thash, unë e thash, pa i një s'kisha mujt me thonë, i kum një. Ama unë ju apellova më Qyre shumë, sa më shumë sikur ato? po e përdorin Benita. për skema. O, shkurta. Po. Ti ju ke thënë diçka që ata edhe vetë Elionës ja kanë thënë. Kushtrimi, qyre ka pa. Ja kanë thënë edhe vetë Elionës, se vetë i kanë parë. Apo? Unë tani i thash diçka më Mua me thellët. kushtrimin sot mëngjes. Ky dardaleci më thonë mu ta ku me Unë tani ju thash, ta ku me këtoni. Ky dardaleci. Me kushtrimin Po e mëngjes. përdorin Jo. për plotësim skemash në shtëpi. Ta unë kisha Kjo është më e rëndë. Po, shumë e zemrën, vërtet oj, kjo o që po vetëm thotë. për tonin, be. Shumë e vërtet kjo që po thotë, veç ke deri. Ajo u lëvar fare. E vërtet, veç ke deri e vërtet. Tani është momenti Edit me Elionën, bam bam. Po. Edhe kaq.